Takimi ndërkombëtar i orkestrave frymore ka krijuar një atmosferë feste në sheshet kryesore të Shkodrës. Orkestrat frymore janë shfaqur në mënyrë spektakolare në katër sheshet e qytetit të Shkodrës. Për kryetarin e bashkisë Shkodër Benit Beci, kjo është një eksperiencë e mirë që do të vijojë sëradit. Atmosfera vazhdon si keni ndier edhe dje edhe sot është ky një takim ndërkombëtar i bandave, janë 6 banda dhe 2 kuartete që sot gjatë gjithë ditës kanë qenë dhe është një program mendoj shumë simpatik për Shkodrën, shumë i mirë pritur. Kjo është një eksperiencë e mirë e filluar që do ta vazhdojmë si tradit, janë banda të qytetit edhe të ndryshme të Shqipërisë, janë nga Tivati po ashtu, Berati, Durrësi, Shkodra. Mendoj që është kombinim i mirë dhe shumë atmosferë krijon në qytet. Do mundojmë ta forcojmë, do mundojmë ta rikthejmë edhe më shumë traditën që kemi për muzikën. Kto janë disa ngjarje të rëndësishme për qytetin, të cilat në fakt do vinë duke u shtuar dhe mendoj se kanë vendin e tyre këtu. Shkodra është vendi i muzikës. Detyra jonë si bashki është ti krijojmë akoma mundësi, është të facilitojmë mundësinë e ardhjes, e hapjes, e krijimit kushteve. Kjo sot është një më tepër se sa një event muzikor, në vetvete është një event organizativ për ta kthy, për ta afru dhe për ta inspiru këtë aktivitet. Kështu që ne e shikojmë si bashki detyrën tonë në shërbim të tyre, ne nuk kemi që bëjmë muzikën, ne vetëm jemi në gjendje të afrojmë ata dhe të krijojmë kushtet. Sot kjo është një kombinim jashtëzakonshëm, mendoj që do të vazhdoj si aktivitet. Kjo është një festë e muzikës frymore dhe një krenaria e qytetit të Shkodrës.